Sapo nënshkrova projektligjin për ndarjen e re territoriale. Saranda, qendra bashkohore e jugut të Shqipërisë, Delvina, qendra historike e jugut të Shqipërisë, Konispoli, bashkia e mbetur e Çamërisë, Himara, qendra e Labërisë bregdetare dhe Finiqi, një përfaqësim i dinjitetshëm i minoritetit, nuk do të preken nga kjo reformë. Lumi i Vlorës i takon Vlorës, prandaj krejt normalisht, me kërkesën e banorëve, Selenica do të bashkohet me Vlorën. Për të gjitha Kasandrat politike, të Partisë Demokratike dhe të partizave oportuniste, që donin të krijonin kakofoninë se Çamëria e Konispolit, Labëria e Delvinës, apo Mirdita e Skrapari do të zhdukeshin, sot marrin përgjigje. Helmatisja e opinionit publik nuk mundet që të pijë ujë, sepse këto zona kanë përfaqësues në parlament.